Atëherë kamera mos më ndani sepse do ta provoj shijen. Çfarë thoni ju, të provoj fillimisht këtë pjesën këtu apo supën, ha? Ha më frok ndimo, supën apo këtë? Njëri sy më thot këndej. Tjetri sy më thot këndej, ha? Të dyja të mira, po çfarë thuti të provoj pak unë fillimisht këtë supën? Kjo ta e përshtypin se është si cappuccino. Po ta ndjem çfarë shije ka në të vërtetë, sepse ashtu siç na tha edhe Dini, kjo lloj supe përdoret vetëm këtu, është zbulimi i tij dhe asnjë restorant tjetër nuk e ka. Domethënë këtë lloj shije të kësaj supe e gjeni vetëm në La Perla. Atëherë do e filloj me supën. Me të vërtet fantastike. Të lumshin duart. Faleminderit. Shumë e mirë. Faleminderit. Do ta provoni verën e bardhë. Faleminderit. Po. Është një verë shumë e bukur, është nga Shpanja, vendi Rioja. Okay. Është vom Rimetsund Ganuca. Në rregull. Normalisht është Rioja e njofur për verat kuqe. Ok. Por, gjithasë si, është një verë e bardhë ekstravagant. Në regu. Më thënë është kjo që na preferon, faktikisht Dini, pra këtë loj vere, dhe njerë emrin është? E Rioja. E Rioja. Fënëremi recën ka nuk që e ndi producent shumë bukur. E mrekullu shumë. Shumë e mirë, shumë e mirë. Faleminderit. Edhe vazhdojmë të ndjem kënaqësinë që din të duroj vetëm La Perla. Edhe kështu që dal nga dal ne do fillojmë të shijojmë faktikisht edhe supën, edhe këtë specialitetin e parë që është një parahaje e ftohtë dhe pastaj vinë të tjerat me radhë.